Ata nuk kanë se si largohen, për shkak sepse duan të mbrohen. Ata nuk mendoj që rrinë politikë se kanë pasion politikë. Edhe unë jam larguar nga politika, por e kam shumë pasion. Dhe ndonjëherë jam më aktiv se ata. Pra, pse e them këtë? Pra, ti mund t'jesh aktiv në politikë edhe duke mos mbajtur partinë, duke mos mbajtur pushtetin, duke mos garuar. Pasioni për politikën mund të shprehet në forma nga më të ndryshme. Madje mund të shprehet në mënyrë absolutisht më aktive, më dinamike, më të qetë, më të ftohtë, më të drejtë, më të paanshme. Unë do kisha menduar që mbas 30 vitesh politik, kur Berisha vinte moshën 80 vjeç, të paktën si pasojë e maturisë dhe pjekurisë do sillej si një figurë nëpër masa kombëtare. Se s'kishte çfarë të humbte, pse? Se sukseset e tij do i kishte renditur në karrierën e vet. Dhe ajo që do i interesonte ishte që të merrte pak rolin e një babait të kombit, duke u marrë me çështje kombëtare, duke u marrë me çështjet e Kosovës, me çështje ballkanike, duke dhënë mendime të paanshme. Radikalizimi nuk bën gjë tjetër, vetë se ti ngelesh legjendë idhull për 20% popullsisë dhe pjesa tjetër, shumica e shqiptarëve të shikojnë si njeriu më të urryer. Dhe fundit çfarë ka arritur? Asgjë. Ka fituar pagjumësinë, stresin, plakjen para kohë, përplasjen, ngarkesën familjare, se në fund që taksirat kanë familjarët e Berishës apo Metës, që për shkak të ambicieve të gjyqit, i cili do edhe 100 vjeç të vazhdoi, sepse ka te kaluar masën. Dëgjoni, në vitin kur ishte 30 vjeç, ishte sekretari i Partisë Punës. Kur shkoi 50 vjeç, u bë kryetari i PD-s. Kur shkoi 80 vjeç, u bë antar i LSI-s. Tani pyetja është, po 100 vjeç, çfarë do bëj ky njeri? Kupton? Tani si mund të ketë 70 vite karrierë politike, domethënë, pra 70 vite karrierë politike është shumë e rëndë. Shumë e rëndë për një njeri, domethënë, kupton? Dhe kalon pse se anët negative janë prevalojnë mbi avantazhet, por mendoj që arsyet janë më të thella. Janë më të thella sepse shpeshherë mosha dhe politika të bëjnë paranoiak. Ata mendojnë që do janë më të rrezikuar duke u larguar nga politika. Po Se nga i pse vjen do janë të rreziku. rrezikuar? Se gjeti gjë nanon? Pse o zgjete ata? Se gjeti gjë? Nano po jeton jetën e vetë, nuk e gjeti asgjë, përkundrazi. Paranoja është problem individual, e para dhe e dyta. Dhe them Fatos nanon, po zgjeti Nano gjë Enver Hoxhën? ndryshojnë gjërat. Fatos Nano, edhe ku ishte kryeministër, dilte me falme të dashurën e tij me dashnore në për kafe, në për mejhana.